Disa dashuri prindin dhe fatkeqësisht disa dashuri po duke të paktën sikur po shkëputen, po ndahen. Flas për një çift, do kalojmë tek showbizi në këto momente. Gjensila Myrtezaj. Jo, jemi, ti është po dalim jashtë showbizit. Jashtë, po, Gjensila Myrtezaj dhe Besi Beskallaku. Që me sa duket Geri nuk ndiqen më në rrjetet sociale, çfarë ndodh me çiftin? Shiko, ka qenë një postim i Gjensila Myrtezajt në Instagram, dia ose pardia mos u gabofsha, që kishte nxjerrë për këngën e vet dhe shkruan fillimi i ri dhe kënga më duket quhet Helm nëse s'ka bërë titulli dhe është një këngë dashurie etj etj që Gjensila ka promovuar. Kjo gjë filloi pastaj duke hyrë të gjithë fancat e tyre. Zemra e helmuar. Zemra e helmuar. Okej. Pra nuk ndjek më Besin ama. Dhe Besi nuk ndjek Gjensila. Dhe këto pastaj gjithë mediat shkruan për Besin dhe Gjensilën që nuk ndiqen në Instagram. Kjo është menaxhment, siç mund të thoshte Jetmiri, pra për promovimin e këngës apo ka diçka mes çiftit. Shiko tani, kjo gjë është vënë re shumë në pjesën e showbizit shqiptar. Asnjë duhet ta theksojmë që as Gjensila dhe as Besi nuk kanë reaguar. Historia Gjensila Besi ka qenë në 2020-ën, 2021-ën që diskutohet për janë ndarë, nuk janë ndarë. Bën fëmijën e dytë ata? Po pra, që në ato vite, do të thënë, ka pasur aludime. Doli Besi në një intervistë në një televizion, në një media, dhe tha që këto janë fjalë portalesh, ne as nuk kemi konfirmuar, as nuk kemi... Po, nga dalin këto fjalë portalesh, jam kurioze, vetëm se... Nga fakti që së nishe në Instagram. Nga fakti, do dalin... Ne kemi diskutuar në të studi shumë shpesh marrëdhënien Sara Ledri. U hoqën nga Instagrami, hoqën foto, hoqën postime dhe vazhdo në ende historia, se dim që ose ata ende janë bashka, po jo. Njëta histori me sa duket pëndodh edhe me Gjensilën dhe Besin. Ja, janë menaxherë që i këshilojnë kështu, jam i bindur unë. Një fjali të lutem, se kemi dhe një situatë tjetër. Mendon se është me të vërtet mënyrë menaxhimi? Po normal, nëse është për në mende të kongë sa dalë zotë, unë në prapë thëmë, që din me shqit në biznis është okej për mua, ma nuk besë që bëjbojnë nështa me jetën private, nuk e qojnë vetën atë pike, dhe pëse bëjnë i respektoj, dhe të kom shumë mishtë mirë, dhe pëse kom bëtë se i bashkëpunim të fundit, barë dhe Gjensila, që në rezultu i kongë e sukseshëm, e nuk e besoj në ashtar. Pra nuk jam duke e shfrytzuar për këngën. Nuk po e shfrytzojnë për këngën. Ky ishte mesazhi. Nuk beson se nuk besoj që se kanë dy fëmijë, ai kanë mes aty. Besoj që por nëse duhet bërë për reklam për këngën, pse jo thua ti? Mund të bëhet edhe kjo. Ndërkaq, i fundit që doja të ceknim Robert Berisha, duket se ka gjetur një dashuri të re. Dashuri të re. Tani Robert është komentuar shumë, është i lidhur, nuk është i lidhur, kush është vajza misterioze ka provokuar jetën në rrjetet sociale. Roberti ka pasur ditë të tjera. Dhe misterioze nuk qen ka Ana quhet. Po, okay, tashmë u bë publike, domethënë vajza që i ka vjedhur zemrën Robertit, ka qenë një urim i ditëlindjes i saj për Robertin për ditëlindje dhe urim ditëlindjen burrit që marrëmbeu zemrën, ëh, kështu ka shkruar. Po, sa djalja ja, po burri. Po se tani pështeta djali, pështeta burri, ajo e konsideron Robertin ndosha burrë, ndosha marrëdhënia aty e ka shkuar në një nivel që mund bashketojnë ose jetojnë bashkë. Dhe mendoj që kjo pasaj, po e di qa është e rëndësishme, dhe përdo në që sepse Roberti u diskutua shumë për një rikëtim të mund që menora i strefin. Dhe me sa duket gjitha këto zërat u aludon, u shuan. Po ju gazetarët, se nuk pyesim në mënyrë të drejt për drejt Robertim, shumë Robert. E di, Arjon, e di cili është problemi i këtyre personazheve publik, sepse të gjithë ta shmangën kur i bëhet pyetje për jetën private, sepse me sa duket ju intereson që të jenë edhe në valën e portaleve dhe mediave që të përfliten për jetën e tyre private. Kështu që përdor edhe jeta private për benefite ekonomike që mund të jenë kënga apo koncerte. Jetmir, shumë faleminderit që ishe me ne në këtë diskutim, do të përfshijë edhe në tematika të tjera. Do kemi mundësi të flasim sërish. Big Brother vetëm sapo ka filluar, natyrisht ne duhet ta mbyllim këtë.